Kemi në Skype tani me Naim Robeli, menaxheri i projektit Original, për të na treguar rreth një projekti shumë interesant që mbledh të rinjt e shqiptar të diasporës nga e gjithë bota, për të vizituar Shqipërinë, për të vizituar Kosovën dhe për të mbajtur fort lidhjet me rrënjët e tyre, me traditën dhe kulturën, për të mos e haruar vendin e tyre. I themi në Skype për na treguar më shumë rreth këtij projekti, i cili sigurisht do të ketë kulmin e tij në muajin gusht. Përshëndetje Naim. Përshëndetje. Kjo nuk është era e parë që organizoni apo jo të rinjtë e diasporës, është viti dytë dhe pas suksesit dhe interesimit që patën të rinjtë vitin e kaluar, këtë vit sërish një projekt i cili i sjell ata në vendin e tyre të origjinës. Është vërtet. Ky është viti i dytë që po organizojmë Original. Ky program implementohet nga organizata jo qeveritare Germen në bashkëpunim me Global Albanian Foundation që është në bazë në Boston. Kemi fillu vitin e kalum me implementu si program, edhe ka pas interesim mjaftushëm, kështu që ideja është që me, si që të fatë edhe ju, me imbledh këta tri shqiptarë që jetojnë në diasporë, e të cilët ndështë nuk e kam pas mundësin me eksploru sa duhet venin e tynë të origjinës, që në përmjet këti programi dhe me thonë me i lidh ma shumë këta të ri me venin e tynë të origjinës. Këta, dhe me thonë, vitin e kalum kemi pasur atë 20 pjesë marës, ku kanë qenë prej 15 shtetëve të ndryshme, këtë vit, po presim prap me i pas një numër të konsideru shumë dikun 20 dhe 25 pjesë marës në programin të cilin do të mbajmë në gusht. Dhe qëlimi jonë, dhe me thonë, është që ndoshta këtë vit, ta arrim, do shta ta bëjmë dy herë, jo vetëm në gusht, po edhe një herë në vjeshtë, dhe ideja është që si program të rriteme edhe gjdo herë e më shumë të realizojmë vizitat të tila nga të rinjtë e diasporës në shtetet e tyre të origjinës në Kosovë dhe në Shqipëri. Cilat mosha janë më të interesuar, ose çfarë, le të themi, flet projekti, cilët të rinjtë do të jenë pjesë e ti? Programi, do me thonë, ka një kriter për personat të cilët mund të marim pjesë. Është dëmëzdoshme që të kenë origjinë shqiptare, definitivisht, dhe tjetra është që duhet të jenë të moshës 18-24 vjeqë. 18-24 vjeqë, e kuptova. Qëfar ekspedite, apo qëfar ekskursionesh, ose cilët do tjetë, le themi, agenda apo programi i kësaj grupë moshe, si për Shqipërinë, ashtu edhe për Kosovën, cilat qytete do të vizitohen dhe qëfar do të përmbaj programi? Po, programi është i ndërtuar në atë mënyrë që me pas vizita historike, kulturore, me vizitu muzeje, me qenë pjesëmarës në eventet të ndryshme, ndështë në muzikore, festivale, kështu me ratë, në mënyrë që të rritë me pas mundësin, me mësu ma shumë për histori, kulturën, traditat, muzikën, edhe ushqimet tona që i kemi. Gjithashtu vizitojmë edhe hapsira, si që janë zende ose restorane, agroturizmi, ku aty e kanë mundësin më nejme shiju ma shumë ushqime tona tradicionale. Vitin e kalum kemi fillu në Kosovë, në Prishtinë, dhe kemi përfundu në Tiranë, kështu që paka shumë ideja është njëjtë, edhe si vjetë të fillojmë në Kosovë dhe të përfundojmë në Shqipni. Gjatë vizitave në Kosovë kemi qenë për qytetet të ndryshme, ku kemi vizitu ndoshta matasifikatorat janë është prekazi, kemi vizitu dhe prekazin, mandej kemi vizitu, mundohemi gjatë programit të vizitojmë edhe personat të cilet ndoshta kanë një story për me tregu prej të kalumës të tyne, si që është për shembul në Ferdonia që jeton në Gjakov dhe i ka personat të gjithë familjen e zhdukur gjatë luftës e fundit. Kështu që kjo ka qenë ndoshta ma shumë prizrenin gjithashtu, vidin e kalumë, kërë kemi qenë në prizren, ka qenë doku festi, të umajt, gjithashtu dhe si vjetë kemi qenë doku festi. Paka shumë kështu ka qenë në Kosovë, përveç edhe të pleneve tjera si Mitrovica, Rugova. Po ashtu edhe në Shqipni kemi vizitu Petrelen, kemi qenë në Fisht, kemi qenë në Jug, në Karaburun, në Berat, Tiran, në Kruj. Kështu që komplet këtu vendet të cilat kanë story për me të regu. Kosovë dhe Shqipnia ka shumë story, ka shumë histori, ka shumë kulturë, kështu që shumë probleme me përmbledh të gjitha, po mundohemi me i përmbledh ato që janë ma të rëndësishmet, kështu që... E kuptoj. Çdo i ri që dëshiron të aplikoj, si mund t'ju kontaktoj për të bërë pjesë e këti projekti? Vizitat e tyre, pra ardhje e tyre nga diaspora, është kundrejt një pagesa, apo është falas?
Po, për këtë vit ne kemi pas të hapur aplikimin deri në fillim të muajit prill dhe tani jemi në fazën ku jemi të intervistu për mi përzgjedh listën finale. Ne jemi në të gjitha rrjetet sociale, kemi website-in ton ku mundën më në ndjek të rinjt ose të prindrit ose gjyshrit e këtyre të rinjve. Kështu që ne jemi në të gjitha rrjetet sociale. Sa i përket, do më thonë, programit, është pa pagesë. Do të thonë, komplet programi gjatë këtyre 2-13 ditëve që kemi qenë së bashku është pa pagesë. Të gjitha i mbulohen prej ne. Po, sa i përket ardhjes, do të thonë transportit të personave që vijnë nga jashtë, ata duhet ta mbulojnë atë pjesë. Po sigurisht, sigurisht tash për projektin këtu brenda, pra vizitat edhe ato çka të rinë të presin në ditët e gushtit, po ashtu edhe të vjeshtës. Ju uroj shumë suksese Naim, vërtet një projekt për t'u përshëndetur, për të sjellë të rinë e diasporës, për të forcuar rrënjët e tyre për të mos haruar gjuhën, kulturën, traditën prej nga vijnë familja e tyre. Ju uroj shumë suksese dhe shpresoj që sa më shumë të rinë të bashkohen projektit tuaj. Shumë faleminderit për mundësinë. Shpresoj të dëgjohemi e shihemi prapë. Faleminderit shumë Naim. Kjo ishte rrezja për sot. Këto ishin tematikat e të ftuarit për ditën e sotme, duke uruar një fundjavë të bukur. Vazhdoni të qëndroni në programacionin e Report Televizion. Bashkë me Reze Diedi do të shihemi live ditën e hënë. Mirupafshim.